Un do preferoja një kapital italian atje. Italian? Patjetër. Un do preferoja një kapital. Për para sigurisë që të jep një kapital amerikan? Nuk më intereson kjo pjesë. Amerika sigurinë në këtë vend e jep në një formë tjetër. Ne kemi refuzuar sigurinë e kapitalit amerikan duke rrëzuar trenin elektrik të General Electric, që ne kam negociuar vetë. Nuk jemi nga ato lule ne që na intereson kapitali. Se po qëse në intereson të kapitali, do të gjonim për vizitat e kryeministrave shqiptar, të cilët takoheshin me biznes në Amerikë. Jo, jo, kryeministrat shqiptar, politikanët shqiptar, kur shkojnë në Amerikë, takohen me kongresmen dhe edhe me senator. Nise, në këtë moment që flasim, është duke kërkuar një investim amerikan të amari. Dhe të pyta, a ka siguri më shumë kur është një kapital amerikan? Së sta një italian, letë themi. Rudin, unë do preferonja për arsye të geopolitikës tonë, një kapital italian. Okay. Apo si jemi edhe një ditë mas 7 prillit sot, për të farë për pushtimin e ëmbël. Unë do preferoja një kapital italian, sepse unë shof që e shof Shqipërinë si një vend mesdhetar, kur nuk e kam parë Shqipërinë si një vend të Ballkanit perëndimor, malet Ballkanit janë në Bullgari. Ne nuk kemi lidhje me malet Ballkan. Ne jemi një vend mesdhetar, por kemi qenë të pa zot, të pa fuqishëm, ignorant, dhe të pa interesuar në gjithë të vite, për të ndërtuar një identitet mesdhetar. Identiteti jonë mesdhetar në lidhë drejt për së drejti me Italinë, ku ne kemi një komponente shumë të rëndësishme, të tashme dhe historike shqiptare. Në Itali, ti e di shumë mirë, jeton një blok arbëreshësh të rëndësishëm. Të cilët në lidhë, gjak unë në shpëndarë në botë. Janë ata që flasin gjuhën e pastër Shqip, jo unë dhe ti. Ata që trashëgojmë nga koha e Deradës e kompanime rrallë. Nese, do në që mos divagojmë, nuk më shqetson kjo gjë. Mua më intereson të kryojmë poli zhvillimi dhe sidomos infrastruktura që rrisin mobilitetin e njerëzve të ekonomisë, të shqiptare dhe të huaj në drejtim të Shqipërisë. Atëre, për ta kërë ku e lam, a është logaraja po hapë më shumë biznese apo po mbyllë ato që ka? Pytja është po, do hapë më shumë biznese. Unë nuk besoj që logaraja po mbyllë biznese. Po ti marrësht i pysësht restorantin freskun lartë në logara, thotë mbarova. Mbarova. Dakord? A, shumë. Por, ne do të shkëputemi bizneset të parët, dhe politikanët është një shpresë madhe, nga të parët poshtë këmbëve. Ne do të shofim largë. Dhe kjo do të thotë që ti të kesh një vizion për të ardhmen. Kjo do të thotë që qeveria, para dhe mija dhe të tuat, se qeveria është para dhe mija dhe të tuat, nuk është asgjë tjetër, dhe më thënë, të mbështesin pikërisht këta njerëz të cilët kanë riskuar që dëmtohen nga një investim, të gjejnë formën dhe mënyrën se si të zhvillohen sot dhe nesër. Unë këtë gjë nuk e shoh. Dhe kjo mua më shqetëson sa i përket që ndryshmërisë së ardhme të turizmit. Se pastaj, turizmi do lidhet vetëm me disa emra. Unë nuk dua që turizmi im të më lidhet vetëm me disa emra. E pra, kjo është pyetja. Një turizm si në Turqi, apo një turizm si në Greqi? Do me thënë, qëfar në apret? Ku jemi? Në shrugë jemi drejtuar? Ne nuk kemi fuqi që të kemi një turizm si në Turqi. A ishë një turizm njerë që nuk në takonë. Nuk ka lidhe me kulturën tonë, me mënyrën se si jetojmë ditën, jetën, ne si mesdhetarë. Me sakt, parfitro, drejt, kjo është e bugur, kultura jo nuk është e getove, mbylljeve, dhe pasaj dilën qytetë dhe ke... Këtu ka biznesmen të rëndësishëm që kanë tentuar të kryojnë geto, mbyllje, në the, thash, i ka esur dhere tani për 1.000 arsye, për disponibilitet monetar e tire të mëradhë, cili nuk për diskutojmë ashtë i barë dhe shgëri është i zi, nuk më intereson kjo pjesë, ka institucionet specializuara, por ne duhet të ngjajmë mesdheut. Dakord, dhe mesdheu fillon në Gjibraltar, edhe mbaron lartë atje në Trieste. Kjo është mënyra se si duhet të ndërtojmë dhe neve turizmin. Në Shqipëri është krijuar një lloj turizmi të cilin italianët nuk pare kanë shumë qef për shumbull, si që është turizmi i Agakanit në Sardenjë. A i e mori, i zhvilloj Sardenjën e tjere të më radhë, por ata tashi kam filluar të kemë probleme me këtë mënyrë të bëri turizm. Pa tjetër që ne nuk mund të kemi turizm për gjatë gjithë bregut njësoj sinërimin. Êshtë e pa mundur kjo që. Bregu jonë, poshtë nga vlore e poshtë, i cili po valorizohet mësë shumëti në këto vire, është i ndryshëm, nuk e ta ofron këtë gjë. Ne kemi një turizm i cili unë shpresoj që të ketë baraz hapsirë publike me hapsirë private. Jo si që në ndodë rëndom që vemi në plajët ku jemi mësuar të shkonin fëmi edhe gjejmë kufizime. Kjo nuk më shkonë. Them këtë gjë sepse, marim rasin e Anglisë, familje mbretrore nuk e ka në pronë bregun e Anglisë, e ka në përdorim.
on çaj pengon ta ta kishin në pronë. Vazhdo. Por ama është ai sensi domethënë që kjo I përket komunitetit. Dhe bregu jon duhet I përkasi komunitetit, jo thjesht investitorëve strategjik, të cilët janë strategjik për një qeveri, po nuk janë për një tjetër sot apo nesër. Don, kjo këto janë disa balanca që duhet duhen parë me kujdes, domethënë, edhe kthyer në vendin e vet ku I takon. Shqipëria I takon shqiptarëve, nuk I takon qeverive dhe as të dashurve të qeverive. Dhe unë kur shkoj në breg kam filluar të kem idenë që nuk më takon më mua bregu, për I takon ati tipit që ka marë investime strategjik. Po, e kam dhe unë në këndesi, dhe këtë se kur shkoj për e të fundit diku, dhe ta shop edhe njerë se kush e di kush do vi. Dhe nuk më shkoj në njerë mëndja që mund t'jem unë që do vi, se thëmë, kush e di kush janë këta që I marë. Kjo në një mënyrë ose një tjetër e ngushton pak konceptin e turizmit. E drejt, unë fakt nuk e kam kuptuar konceptin e investitorve strategjik, për më tepër është banalizuar, duke qënë se kanë dalë disa njerës e s'kanë lidhje, pasaj dhe është bërë e veta.